Përshëndetje të gjithëve. Pra jemi në serinë e videove të mësojmë të lexojmë frëngjisht. Do të shfaqë disa nga diftongjet që janë më të shfaqura në gjuhën frenge dhe ishini thuajse në çdo fjalë apo në çdo fjali. Pastaj me mësimin e këtyre mësimeve që do t'ju vë, ju do të mësoni të lexoni frëngjisht pa ndonjë problem. Pra nuk dua t'ju vë të kyçeni në fonetiken apo në fonologjinë e gjuhës frenge për t'ju treguar se cila nga to është qiellëzore, sepse ajo është një lënë tjetër që mësohet e ndarë, por do t'i bëj disa më të tekstuara që të mos t'jenë të bezdishme për ju dhe sadopak të mësoni frëngjisht. Pra këtë kemi edhe si pronom në frëngjisht, si përemër, on. Pra që ju referohet edhe nu, edhe ju referohet les gens, pra ju referohet njerëzi. Për shembull, në qoftë se themi on va à la piscine, ose au Kosovo on parle albanais, pra kjo on i përfshin të dyjat. Karakteristikë e saj është se kjo merr, do të thotë, ju referohet vetes së parë shumës dhe merr foljen e tretë të njëjësit. Pra në qoftë se themi on parle, në gjuhën shqipe përkthehet flasim, pa ju përkthyer për emri. On mange, hajm, on joue, luajm, on chante, on danse, on rit. Pra çfarë do që kemi nga foljet përkthehen në atë mënyrë. Kjo shqiptohet si bon, bon, bonjour, bonjour, bon, on. Pra për dallim prej diftongut që mësuam me kjo është on, bon, bon, bonbon, ose biberon. Bon edhe bon. Këtu në këtë rast nuk lexohet sepse është e ndarë dhe kemi një double zen, atëherë nuk mund ta lexojmë bon, po bon. Këtë rast bon dhe bon. 11, le numéro 11, 11 pra 11. Kemi répondre, répondre. Pra ta dini që varësisht në disa raste mund të ketë edhe përjashtime. Pra në shumicën e rasteve kur kemi rehin para tyre, mund të duket se shqiptohet në një mënyrë të tjetër, por fillimisht ta mësoni si on, et réponds-moi, më përgjigj. Tu kemi pra foljen répondre, përgjigje. Londres, Londres, la ville de Londres, qyteti i Londres. Pastaj une chanson, kemi në fund. Pra të keni parasysh që edhe në qoftë se kemi me më në frëngjisht, atëherë do të shqiptohet njëjtë o më, pra shqiptimi do të jetë i njëjtë sikur me o në. Pra le monde, bota, le monde. Tout le monde, nuk e përktheni, pra përktheni si të gjithë, tout le monde. Kemi un blouson. Do ta marr edhe këtë diftongun o në frëngjisht, që tek ne shqiptohet si blouson. Pra mignon, edhe mignonne, femrore. Pra si kur bon edhe bon, mignon edhe mignonne. Në fund pra shinin, qofse nuk ndiqet nga një në, atëherë qëndron në shqiptimin e saj mignon. Long edhe long, long. Këtu në këtë rast më tonë kemi shqiptimin e njëjtë. Pra ka kuptim të mi long edhe long, i gjatë dhe e gjatë.
Pra në këtë rast të shihemi blanc edhe blonde. Disa, pra edhe në femërore edhe në mashkullore mund të jenë të njëjta. On. Pra on, blanc, blonde. Marron. Marron është ngjyra e gështenjtë dhe gështenjat, rim marron. Pra le pantalon, edhe këtu kemi një diftong tjetër që do ta morrim, inshallah. Edhe attention, on. Pra attention, kujdes. Le pantalon, on. Attention, on. Pra në fund kemi përsëri on. Les 4 saisons. 4 stinet, les 4 saisons. Le congé, un pushimi. Jour de congé, për shembull kemi ditë pushimi. Jour de travail edhe jour de congé. Un oncle. Pra këtu kemi një lidhje, un oncle, një daj ose një xhaxha. La montre, ora. Pra shqiptoni la montre. Un poisson, një peshk. En në fund, une boisson. Një pije, une boisson. Pra këta janë disa nga shembull që kemi marrë le pont, pra kemi ura, le pont. Edhe continuer tout droit, pra vazhdoni drejt. Continuer. C'est pas un con, hein? Ti morim dhe disa shembuj tjerë, të cilët I kam përgatitur për ju, dhe ti shihni. Pra un pont, le biberon. Pra shihni le biberon, kemi dhe un pompon. Pra pompon, në këtë rast edhe o-mëja shqiptohet në formë të njëjtë, pompon. Pra shihni le savon, le salon, mon ballon, la guenon, un torchon, ton long bâton. Ton long bâton. Kemi të gjitha pra në formën e njëjtë. Kemi pastaj ce bouton rond. Ce bouton rond, pra kjo pulle rëmbullakt, une réponse. La comptine. Edhe kemi la tombola, ton. Pra edhe në diftongun umë, shqiptimi është I njëjtë. Dhe kemi des cornichons dhe forma bonjour. Pra kjo ishte kaq shpresoj që t'ju ketë ndihmuar pak a shumë forma e shqiptimit të këtij diftongu. Shpresoj të dëgjojmë me diftongje tjera me serinë e videove On apprend à lire en français. Pra të mësojmë të lexojmë frëngjisht.